Luan Kimete Berisha. Ti mund të mendosh se dikush është joti, por kjo është sëmundje mentale, siç është edhe dashuria. Sipas Platos, sëmundja më e rëndë nervore. Burri nuk e vret gruan pse është grua, por e vret pse është gruaja e tij. Termi femicid po përdoret vend e pavend nga gratë shqiptare, sidomos nga ato në pushtet si presidentja, sepse presidentja po e krijon përshtypjen dramatike. Kuajse burrat shqiptar kanë dalë me shpata në duar e po vrasin gra ku po i gjejnë, veç për shkak të gjinisë. Femicid, vrasje në bazë të gjinisë që janë gra. Kështu po thot presidentja. Nuk po ndodh mizoginia masive dhe as urrëtia kolektive ndaj grave që të flas presidentja me absolutizëm. Po, gruaja shqiptare është nënshtruar dhe pushtuar, por me vullnetin e saj. E është kokullur është mënyra e mbijetesës e shumë grave. Nuk kam kohë as vullnet të shkruaj më gjatë për këtë temë në një shoqëri ku liria e femrës është vetmia. Të gjithë kanë nevojë të çmësohen nga këto dashuri, gjithmonë të sëmura e në fund të përgjakura gjithsesi. Me gjakun që shihet apo me gjakun që nuk shihet, punë, zemrën ta plasë e ta plasë ai që ke më së afërmi, e që ke kujtuar se është i joti dhe duhet mësuar mësimin e ri. Njeriu nuk mund të jetë e as të bëhet i joti. Kur, në datë shmondu, në datë shmere mali, në datë që jepi zore fluturo, se nuk bën, mund të ndohë të privatizosh mendjen, shpirtin a e quaj e si të duash të njëriu. Këtu, bashte, kjo ideja e prapambetur se njëriu mund të pronsohet, këtu e gjen bazën e tragedis, sepse gjithmon del se e mashtruar, si njëriu s'pas ka qënë kur i oti, dhe së shti oti. Keni parë se si njerëzit vdesin, si kur ju rëshqasin nga dora, zhduken, as vetja jote së shte jotja, apo që shtot ka tundaria, i huaj i oti zbëhet. Ti e pranon që jeta është e përkohshme, por nuk ke pranon se dashuria është e përkohshme. Është, në fillim bën yrysh tek dashuria e pastaj prapë çon kokën vetmia, sepse s'ka dashuri që deri sot nuk u harxhua. Presidenti foli edhe për fajin kolektiv dhe ndërgjegjen kolektive të popullit. Ta ndajmë ne fajin me vrasësin, ndaje vet nëse mendon se ekziston faji kolektiv. Më le të bashkohen toka me qiell sesa që bëhen një dy njerëz të bashkuar, sepse dashuria është shkalla më e lartë e mençurisë dhe e lirisë. Si mund të jetë i dashuruar thellë njeriu i cekët? Si mund të kuptojë çka është liria njeriu që kërkon ta robloj dashurinë? Ti kujton se ja vë edhe pranga dashurisë, por pastaj keni para ta plej që kur ishin të rinj ishin të rrezikshëm, kur i lodh mosha, por nuk ua lodh ego. Ata pra vazhdojnë paraqiten si të rrezikshëm, ama zëri i lodhur nuk u dëgjohet, që u tingëllon si maces kur ja zëbishtin. Me gra e me burra duhet të çmësohen nga mësimet e vjetra mbi pronësinë e njeriu, derisa të binden se njeriu është i lirë, edhe i vdekur prap mbetet i lirë. Se ti ja vret trupin por shpirti nuk ja merr, dashuri nuk ja merr, mendje nuk ja ndryshon. Kur, prandaj, më përpara mund të bashkohen tuka me qiell, sesa që mund të bashkohen e të bëhen një, dy veta që janë bashkë. Post scriptum. Zuat i them krejt bindjet e mia se hyn gjuna, e bie thuajse po ju fto prej kësaj dynjaje të rreme. Komplet duhet rishkruhet kjo, mënyrë primitive jetesës. Mund të jesh njëri normal derisa mendon se dikush që ke qef ti, do të jetë prona jote. Ti mund të mendosh se dikush është i joti, por kjo është sëmundje mentale, siç është edhe dashuria, sipas Platos, sëmundja më e rëndë nervore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.